çdo ngjarje kriminale është në detyrën e policisë shtetit që bëj sa më shpejt jetë e mundur zbardhin e saj. Në fakt të dyja ngjarjet kriminale pothuajse janë zbardhur, pra janë zbardhur autorët. Në rastin e dytë kemi një krim në familje, ndërsa në rastin që ju referoheni në Fier, dua që të shpreh në këtë rast dhimbjen që ndjej për humbjen e jetës së një punonjësi policie dhe po ashtu të nxis policinë e shtetit, drejtuesit të e policisë shtetit që të bëjnë gjithçka për arrestimin një orë më parë të autorit.